Të nderuar teleshikues të Radio Televizionit Skan, mirëmbrëma dhe mirësevini në emisionin Pasport. Ne sot do të flasim për çështjen mjaft të debatueshme që ka të bëjë me diskutimet që qeveria shqiptare po vijon me qeverinë greke për të zgjidhur çështjen të ashtu quajtur të detit, por gjithashtu dhe heqjen e ligjit të luftës apo edhe çështje të tjera të cilat janë të mbartura ndër vite mes dy vendeve tona. Por sot ne do ta trajtojmë çështjen në optikën e Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, e drejtuar nga zoti Shpëtim Idrizi, të cilin kam dhe nderin ta kem të ftuar të veçantë për mbrëmjen e sotme. Zoti Idrizi, ju falenderoj që pranuat ftesën për të qenë pjesë e emisionit Tim Pasport. Faleminderit të shkënaqësir. Të do të pyesja më një herë, ju besoj keni ndjekur zhvillimet më të fundit. Ta fillojmë pak më ndryshe diskutimin. A duhet të ketë negociata dhe diskutime mes dy vendeve tona për të zgjidhur çështje të mbartura? Padyshim që duhet të ketë në mënyrë intensive, do të thoja, marrëveshje, diskutime, ulje në tavolinë midis dy vendeve tona, sepse dihet shumë mirë që në radhë parë ne jemi fqinj, pra fqinj nuk e ku e çop, po ndërkohë ne me Greqinë na lidhin shumë pjesë të historisë tonë, të historie, do thoja, të përbashkët, apo edhe të fateve të përbashkëta, ashtu siç na ndajnë edhe shumë gjëra të cilët krijojnë atë problematik midis dy vendeve tona, dhe padyshim që çdo qeveri e përgjegjshme shqiptare dhe greke padyshim që duhet ulen dhe duhet të zgjidhin të gjithë problemet, sepse ju sapo thatë që bëhet fjalë për probleme të mbartura prej 70 vjetësh apo të krijuar rishtasi, gjë që tregon një klimë mosbesimi, do thoya midis qeverive në vazhdimsi midis dy vendeve tona, por edhe një qëndrimi, do thoya, arrogant, por të qeverisë greke, dhe pse jo në vazhdimsi, do thoya, për një kohë gjatë, edhe në pozita servilizmi apo intimidimi të qeverive shqiptare. Kështu që është normale që të ketë diskutime, të ketë ulje në tryezë, rrahje, por sigurisht duke ruajtur në radhë parë para shqiptare ato që janë vijat kuq apo interesat kombëtare shqiptare. Ju e përmendët pak te pjesa e fundit, vijat të kuqe, interesa kombëtare të Shqipërisë. Por ruhen këto interesa, zoti Idrizi, sipas jush, dhe ku janë shkelur me aq informacion sa keni? Realisht, unë kam thënë në mënyrë të përsëritur dhe jam shumë shqetësuar për mënyrën se si po zhvillohen këto bisedime dhe mbi gjitha stadin ku jemi. Akoma më shumë, dhe për këtë ju falenderoj, siç po shifni në këtë kohë ku po bisedojmë dhe na ka kap gjithë median dhe shoqërinë shqiptare kjo turbullira e hashashit, ne po harrojmë gjëra për të cilat hashashi nesër do mbarojë, do pihet, dikujt do i turbullojë mendjen, dikujt do i marrë pushtetin, por këto vijat e kuqe dhe interesa kombëtare do vazhdojnë të jenë të rëndësishme për ne, por edhe pasardhësit tanë. Në këtë kuptim unë jam shumë i shqetësuar në faktin që edhe vetë ju thatë dhe po bisedohet për 70 ditë sëri, dhe kjo nuk është e rastishme. Po flasim për elementet e luftës së dytë botërore dhe mbi të gjitha që kanë të bëjnë me sovranitetin e Shqipërisë. Kam parasysh këtu faktin që po diskutohet një gjë të cilën shumë vite më parë unë kam shkuar në çdo studi televizive dhe duke sikur flitej për gjë që ishte jashtë Shqipërisë, për gjë shumë të rëndësishme që është ligji i luftës. Pra, më në fund u pranua nga pala greke që ekziston ligji i luftës ndërmjet Greqisë dhe Shqipërisë që në vitin 1940. Pra, do të thotë që gjatë gjithë këtyre kohëve ne kemi qenë në një vend në luftë, po bisedojmë me një vend në luftë. Mbara mëri përshtypje para 2-3 ditësh Cipri tha që shiko, se me Shqipërinë ne vazhdojmë të jemi në gjendje lufte, ndërkohë që 3 ditë më para ministri i tij i jashtëm i quajti një çështje, një gjendje skizofrenie, por jo më shumë se para një viti, ju kujtohet shumë mirë që kur vite fjalë ke ligji i luftës, para greke se pranonte, s'ka mundësi, ne kemi marrë një traktat miqësie etj. Po bëhet fjalë që po diskutojmë gjëra që ka të bëjnë me sovranitetin e Shqipërisë, dhe këtë po theksoj, sepse po diskutohen pikërisht kufit toksor, kufit detar, apo fakti tashmë i bërë publikisht i njohur që qeveria greke nuk njeh akoma traktatin, nuk ka ratifikuar traktatin e Firencës të vitit 1919 që ka të bëjë me kufit aktual të Shqipërisë. Pra, fuqitë e mëdha kanë caktuar kufit aktual që ne kemi,
por pala greke akoma në mes Shqipërisë dhe Greqisë nuk ekzistojnë një marrëveshje për kufi toksor, për kufi detar për cilët po flasim. Apo të kujtoj këtu vazhdimisht çështjen e vorjepirit dhe pretendimeve territoriale që Greqia ka pasur në mënyrë të vazhdueshme kaq Shqipërisë, madje edhe ligji i luftës lihet në këmbë, lihet në fuqi, pikërisht jo thjesht si atavizëm dhe skizofreni, siç u mundua që ta paraqis ministri i jashtëm i Greqisë, por për shkak të atyre basafonave për të mbajtur në këmbë në memorien historike të shoqërisë greke, pretendimet për vorjepirin dhe mbi të gjitha një ndër çështjet më të rëndësishme është çështja e shqiptarëve të Çamërisë, ku nuk ka asnjë diskutim jo vetëm nga memoria historike pra okupimi i Çamërisë në vitin 1913 dhe vendosja e një regjimi të qartë dhe një do të thoya strategji të planifikimit të spastrimit etnik i cili mbaroi me genocid në luftën në fund të luftës së dytë botërore para për spastrimin e gjithë zonës së Çamërisë nga shqiptarët e Çamërisë, e cila është përbën sot një ndër probleme më të mëdha midis dy vendeve tona. E thënë kështu, është një paketë të tërë diskutimesh që qeveria shqiptare bën mirë që i diskuton, por shqetësimi im ka të bëjë me faktin që bëhet fjalë për një proces pajtimi, do të thoja, i cili do të fillon nga heqja e ligjit të luftës apo heqja en blok të gjitha këtyre çështjeve dhe interesave reciproke që duhet zgjidhur midis dy vendeve tona. Shqetësimi im ka të bëjë me faktin që nëse ne dëshojmë si nisëm të negociata dhe ku jemi sot, pra u nis duke thënë që do trajtohen të gjithë çështjet në blok dhe do zgjidhen të gjitha çështjet në blok. Por sot ne jemi në një moment do të thoja jo të favorshëm për interesat apo për agjendën e Shqipërisë, sepse pothuajse agjenda dhe interesat greke janë të realizuara. Një pjesë të mirë, kam fjalën këtu për 6 pika të Mitsotakis, kishte ngel vetëm pika e fundit kjo e ushtarëve të varrezave, por e gjithë ajo që ishte interes parësor dhe interes i palës greke sot janë kryer nga pala shqiptare. Çka kanë parasysh me këtë? Në interes të Greqisë ishte ligji për toponimet. Një ligj i bërë nga Shqipëria, një marrëveshje për toponimet, në mënyrë absurde është i vetmi vend në botë që është i detyruar që në pasaportën pronë të vetë të vendosë toponimet e një shteti tjetër. Pra është njësoj sikur një italian i cili ka lindur në Këll të Gjermanisë, po Italia i thot Kolonia, të detyrohet që të shkruajë në pasaportën e Kolonit, do thotë do i shkruajë Këll, siç njihet në gjuhën ndërkombëtare. Akoma më shumë që kjo marrëveshje për toponimet është bërë as më shumë e as më pak për një numër shumë të kufizuar shqiptarësh Çamërisë nga mosha 75 deri në 85 vjeç, në këtë moshë kanë arritur, janë disa dhjetra për tyre të cilët kanë lindur, kanë vendindjen e tyre dhe kanë lindur në Çamëri. Një për tyre është dhe baba im, i cili në pasaportën shqiptare ka vendindjen që aty ku e ka lind zoti në Margëllish të Çamërisë, i cili sot, jo që nuk shkon dot me këtë pasaport, por nëse ndonjëherë do i të mundësoj të shkojë në Greqi, duhet detyruar që të bëjë një pasaport re për palën shqiptare, pra në shtetin shqiptar, ku vendindja tash të shkruhet Margariti. Por kjo ka sjellë problem se ky shtet rrumpallim ne, edhe kur i bëjmë këto lloj marrëveshjes, sepse babai im nuk mundet dot në asnjë rast marrë as certifikat linjë as në gjendje zyre civile, vendlindjen sipas emrit të sotshëm që ka pranuar Shqipëria, qeveria shqiptare që quhet Margariti. Pra, vendlindja e babait tim gjithë jetën është thirrur Margëlliç, ai ka lindur Margëlliç, sot quhet Margariti, e babai im nuk e ka dot mundësi që të shkojë në gjendjen civile shqiptare apo nuk e di se ku, që të marrë një certifikat me Margariti tashmë, jashtë dëshirës së tij, se ai nuk e do këtë gjë, dhe të marrë një pasaportë të re shqiptare. Vjen një ndër rrumpallat më të mëdha që tregon edhe herë tjetër intimidimin që ne kemi edhe mungesën, do të thoja, edhe seriozitetit. E ashtu quajtur implementimi i marrëveshjes për ushtarët grek të lënë në luftën e dytë botërore. Fatkeqësisht, e pa koncenuar me asgjë, sot është fakt, është bërë. Dhe kam parasysh të faktin absolutisht që për çdo njeri që lënë këtë botë ka nevojë që të ketë një varr, ka nevojë që të përkujtohet nga familjarët e tij, por besoj që të paktën të vdekurit i trajtojmë njësoj, dhe minimalisht e para herë i qëndroi gjithmonë mendimit që këto varreza nuk duhet ishte ndërtuar
në territorin e Shqipërisë, sepse në çdo vend të botës, momentet që diskutohet për varrezat janë momente pajtimi. Pra, masi lufte, ulen dy shtete pajtohen, prandaj thashë duhet fillonte nga ligji i luftës dhe e dyta ka të bëjë me marrëveshjen e reciprocitetit. Pra, unë nuk kuptoj dot se si mas 70 vjetësh, të ushtarët të cilët kanë rënë në territorin e Shqipërisë dhe duhet të theksojmë faktin që nuk janë ushtarë që të cilët ne duhet i respektojmë apo duhet të respektojmë thjesht sepse kanë lënë këtë botë, sepse nuk kanë rënë në mënyrë të lavdishme dhe në interes të Shqipërisë. Dihet shumë mirë nga historia që kanë ardhur si pushtues në Shqipëri, madje kanë hulë flamurin shqiptar, kanë ngritë flamurin grek, dhe nëse do hyjmë në kontekstin e kohës, më duhet theksoj faktin që kur Italia fashiste pushtoi Shqipërinë, e vetmja qeveri europiane e cila përshëndeti pushtimin e Shqipërisë nga Italia fashiste ishte regjimi fashist i Metaksajt, të cilët prisnin që duke ardhur Italia në kufit e tyre të bëjë fakt marrëveshja Titonis Venizelos, marrëveshja kryeministit të Italisë me të Greqisë për ndarjen e Shqipërisë në dy pjesë. Pra fillimisht e përshëndetën pushtimin e Shqipërisë, i vetmi vend po them që e përshëndeti këtë gjë, por që pas sa kohësh i ra mbi kokë dhe me këtë kanë parasysh faktin që këto ushtarë jo vetëm erdhën si pushtues në Shqipëri, por kur me ikjen e Italisë dhe kur Gjermania naziste po hynte nëpërmjet Bullgarisë në Greqi, këta ushtarët e lavdishëm grek nuk pranuan të ikshin nga territori shqiptar dhe shkonin luftonin për vendin e tyre, por rrinin në territorin e Shqipërisë sepse dinin shumë mirë që në përfundim të luftës, atë që bën edhe gjatë luftës së parë botërore, ata nëse do qëndronin në Shqipëri, do të kishin një arsye më shumë për të bërë atë që bën në konferencën e paqes në vitin 1946, ku ministri i jashtëm i Greqisë, Sardaris, kërkoi që Shqipëria mos të njihej si vend mik i fuqive fituese aleate, por të njihej si vend armik sepse ne kishim pushtuar Greqinë dhe përdorin si rast dhe faktin që presidenti i kohës Omer Nishani kishte qenë ca kohë me fashën fashiste dhe ja këta janë fashist dhe kërkonte as më shumë dhe as më pak për kompensimin e Greqisë për dëmin që kishte shkaktuar Shqipëria në kufit e Vorjo Epirit. Pra, nga pikpamja historike, ky nuk është një rast që ne t'i vlerësojmë apo të jemi kaq të ndjeshëm dhe t'i mbajmë në territorin e Shqipërisë. Si marrëveshje reciprociteti duhet minimalisht që qeveria shqiptare të kërkonte në shkëmbim vendosjen e hapjen e varrezave dhe vendosjen e varrezave të shqiptarëve të Çamërisë, duke filluar nga ata që ranë në luftën e dytë botërore si partizan, pra janë me dhjetra mira familjarë tanë që ne e dimë se ku dergjen dhe nuk kanë një varë. Minimalisht thash që të vdekurit i trajtojmë njësoj, por mbi të gjitha nëse të shohim më raste të tilla, zakonisht për ushtrit pushtuese, këtë theksoj, ngrihet një përmendore, bëhen disa varra imagjinare dhe ja çojnë familjarëve të tyre. Merrni rastin e varrezës ushtarëve gjerman të rënë në Greqi. Kanë sot unë kam parë për shkak të interesit në Salonik, në Kret, kanë një varrezë simbolike, kanë gjitha emrat e tyre në mur dhe ja kanë çuar familjarëve të tyre. Mund të më thotë njëri pse sot në këtë proces, do të thoja, i cili duket më mirë i administruar sa i më përpara, kam parasysh rastin e Kosinës ku u morën eshtra fëmijësh, pleq që çdo regjizor i filmave horror do ta kishte për ziliet e atë lloj skenari, sot kanë thënë që do marrin ADN nga familjarët. Dhe pyetja thjesht ka mundësi është e mundur që këta familjarë që do të investohen mas 70 vjetësh, do japin ADN për gjysë të gjyshur çfarë kanë këta, dhe nuk janë të interesuar që ta marrin në shtëpiat e tyre për ta vendosin në varrezat qytetare dhe të shkojnë ta qajna, ta përkujtojnë, nuk e di se ç'do bëjnë. Kjo bëhet për një arsye shumë thjeshtë, këtë e ka theksuar dhe presidenti, ministri i jashtëm i kohës më vonë, presidenti Papule, që për Greqinë, aty ku kanë varret, kanë ADN. Pra, edhe ky element shumë i rëndësishëm për memorien dhe mbajtjen gjallë të Vorjo Epirit dhe që qeveria shqiptare do të shtrëguar shumë e kujdesshme do thoja, sot është një fakt. Sot ne kemi implementimin e varresës për ushtarët e rënë në territorin e Shqipërisë.
Dhe ca element tjerë. Zoti Idrizi, shkëputemi për një hapësirë publicitare dhe rikthehemi përsëri me këto fakte mjaft interesante që ju paraqitët pak më parë. Të nderuar teleshikues, ja ku rikthyem përsëri në studio me një bisedë me zotin Idrizi, i cili na paraqiti në një mënyrë mjaft elokuente disa fakte mjaft rëndësishme historike në raportet mes Shqipërisë dhe Greqisë, por sidomos në disa çështje mjaft delikate. Zoti Idrizi, më bëri përshtypje që ju renditët disa çështje dhe çfarë përfiton pala greke. A ja vlen për palën shqiptare që vetëm të hiqet ligji i luftës, se me sa kuptoj unë, kjo është vetmja çështje që përfiton Shqipëria. Pra, ja vlen gjithë kjo sakrificë vetëm për heqjen e ligjit të luftës? Prandaj po thoja që pala shqiptare duhet të ketë shumë qartë ato që quhen vjet kuqe dhe interesa jetike për suverenitetin e Shqipërisë, ndërkohë ashtu siç edhe pala greke ka paraqitur kërkesat dhe pretendimet e saj. Në vijim të logjikës që po përdorja dhe argumentit që po përdorja më përpara, më lejoni të vazhdoj me faktin që jo vetëm ligji për toponimet, implementimi i marrëveshjes për ushtarët e rënë në territorin e Shqipërisë, por edhe ligji që ne bëm për minoritetet ka qenë një kërkesë e vazhdueshme e palës greke, madje ajo që më habit është fakti që në ligjin e ri për minoritetet, Shqipëria, të cilët ne të gjithë e dimë që një shtet unitar dhe që gjysma e territorit shqiptar ndodhet jashtë Shqipërisë politike, sot ne kemi të listuara 9 minoritete. Shqipëria është me 9 minoritete. Unë e di që i kanë dhënë këtyre të Kosinës ca estrat bosh, po nuk e di se duhet të japim ca shqiptar bosh tani këtyre që të bëjmë 9 minoritete. Imagjinoni faktin që është, do thoya, një fakt shumë i rëndësishëm për ta kuptuar paralelizmin, që Kosova, një shtet i caktuar që në fillim me detyrim multietnik, ka sot 6 minoritete. Pra e detyruan që të ketë me paketën aktisare 6 minoritete. Ne me vullnetin ton na vendosën 9 minoritete. Madje kam dëgjuar dhe argument që gjasëm pala greke që ka mërzit për të kujtoj këtu faktin, do thoya shumë të rënd me cilën diplomacia shqiptare është treguar totalisht amatore, është zgjerimi i zonave minoritare tradicionale. Ju e dini që minoritarët i kanë përfituar të drejtat e tyre, do thojë me tepri, nuk dua të bëj këtu paralelizëm, megjithëse është vendi, pra që përballë një shteti i cili jo që nuk i njeh minoritetet, po Shqipërisë kërkohet implementimi i marrëveshjes kuadër, ndërkohë që Greqia nuk e ka firmos këtë marrëveshje, ndërkohë që është një vend që ka pastruar vendin etnikisht, pra është një vend etnikisht i pastër, dhe më kujtohet gjithmonë një korifej i madh i demokracisë, Václav Havel, i cili thotë që një shtet i pastër etnikisht është më i keq se sa komunizmi. Edhe është një fjalë lapidar. Për t'ju kthyer argumentet të cilët nisa, ka të bëjë me faktin që Shqipëria i ka njohur zonat minoritare greke, që në vitin 1936 në kohën e mbretit Zog. Dhe bëj fjalë për zonën e Dropullit dhe zonën e Finiqit. Pra këto dy ishin njohura. Kemi qenë historikisht tolerante, duhet thënë, është një fakt që kjo është i dukshëm. Luajale dhe ne e dim shumë mirë si shqiptar që ne jemi shumë pranueshëm. Për ta përforcuar pak argumentin tuaj, u shtua dhe komuniteti bullgar, mos gabojmë, që edhe aty besoj nuk e di sa mund të qëndroj, po gjithsesi. Do t'i gjejmë bullgar, ashkali, vleh, grek, gjitha serb, gjitha kush do mund ta krijojë një minoritet Shqipërisë, besoj që këtu ka dhe kinezë, unë i kam parë në rrugë, ka dhe Koran, edhe ata kanë drejtë që kenë atë habitatin dhe bashkësinë e tyre. Përtej kësaj, këto kanë qenë dy zona të njohura me ligj. Dhe kjo ka qenë arsye, nëse do ta shohim në këto 20 vjet, pse tensionet kaloheshin në Imar. Pra, nuk kishte ndonjë tension asnjëherë, as në Dropull, as në Finiq, por gjatë gjithë kohës pala greke tentonte ta shpërngulte tensionin në Himar, sepse ata pretendonin që është zonë me imagjerancë minoritare, ndërkohë që Himara historikisht është një territor shqiptar, pavarësisht nga loja që kanë bërë gjatë kohës që shqiptarët kishin nevojë për viza, pala greke për t'i dhënë kartën e homogjenit, për t'i dhënë viza dhe për t'i stimuluar dhe për t'i trajtuar ndryshe. Po sigurisht që këto janë gjithmonë masë të përkohshme. Me ligjen e ri për minoritet ka rrahë koncepti këtyre zonave. Madje e kam dëgjuar zotin Kocias që thoshte ky është koncept hoxhist, është koncepti Enver Hoxhës, dhe dëgjova njëkohësisht që të njëjtin argument
përdorte dhe zoti Bushati, pra që ky është koncept hoxhist. Ky nuk është koncept as hoxhist, as i Mao Zedongit, as i dikujt tjetër, është një koncept me cilin janë formsuar dhe duhet të lexojmë minimalisht traktatet ndërkombëtare dhe mbi të gjitha atë që ka të bëjë me të drejtat e njeriut, ku çështja se çfarë është një person është diskutim që ne kemi bërë në kohën që u bërë censusi. Më kujtohet shumë mirë që ai i cili kishte bërë traktatet për minoritetet, dhe është një fakt i njohur tashmë edhe nga Gjykata Evropiane e Drejtë Njeriut, që çështja e kombësisë është një çështje fakti. Pra nuk është një çështje se ti ç'a ndjehesh. Dhe ky është një postulat me cilin ndërtohen të gjitha, sepse ne shqiptarët do me mend caktuar mund ndiem kinez, mund ndiem, se di, amerikan. Dhe jemi lirë dikur. Ndërkohë që se çfarë është Shpëtimi Idrizi e ka të shkruajtur me mball edhe në pasaportë që në momentin që lind, del nga materniteti, shkon regjistrohet në gjendje civile, Shpëtim Hysni Idrizi, shqiptar me nënë me babë, i lindur në Tiranë, gjë të cilën unë nuk mund ta ndryshoj për shkak të gjendjes se si ndihem në një moment caktuar të jetës time, se ndryshe do i ftoja gjithë shqiptarët që hajde bëhemi gjithë amerikanë dhe të bëhemi urgjent pjesë e shtetit amerikan. Pra, dhe ky lëshim, në vazhdim të atyre që thash, ky lëshim dhe disa tjera na jep të kuptojë që nuk kemi një trajtim të këtyre çështjeve në mënyrë simetrike. Pra, nuk mundet dot që sot na thonë ne që marrja e ligjit luftës, pra edhe për këtë kam rezervat e mia. E para do doja që ta vazhdoj argumentet dhe ta përfundoja. Pra, pothuajse kërkesat e palës greke për hapjen e zonave minoritare, ligjin për minoritetet, marrëveshja për toponimet, implementimi i marrëveshjes për ushtarët grek të rënë në territorin e Shqipërisë, se gjuhën e kishin marrë kohë përpara që të kishin arsimim kudo, janë pothuajse mbylljes së agjendës greke. Agjenda greke kishte vetëm një interes. Pse këto u bën marrëvesh për detin. Pikërisht do doja të marrëveshja për detin. Ndërkohë që interesat e palës shqiptare janë totalisht të tjera. Dhe unë nuk di deri më sot që të realizuar ndonjërin për tyre. Ato që përbëjnë interes për palën shqiptare është marrëveshja për kufi toksor. Ne sot nuk kemi një marrëveshje për kufi toksor. Pra do të fillonin nga toka dhe jo nga kërkesa e Greqisë për marrëveshjen e detit. Dhe pse? Traktati i Firencës, i cili akoma nuk është ratifikuar, që do thotë. Po ju kujtoj një fakt historik. Qose ju kujtoj, do vitin 1996, u sulmua posta shqiptare e peshkëpisë. Më kujtohet sepse unë e mbaj më shumë mirë atë situatë, sepse fëmijën e të ndjerit që ka humbur jetën, që është vrarë më sakt, e kam pasur, kemi qenë në miq pavarësisht se të vegjël. Dhe më është fiksuar në memorien time në një moshë shumë të vogël ajo, gjithë skena që ndodhi mbrapa. Thjesht për kujtesë duhet që gjithë shqiptarët dhe qeveria shqiptare ta kujtojë dhe të jetë në shërbim të asaj familjes së besoj që kanë harruar. Nëse ju kujtohet, pala greke u mbrojt duke thënë që kjo masakër, pra vrasja e këtyre ushtarëve në postën shqiptare, nuk ka ndodhur në territorin e Shqipërisë, në territorin e Shqipërisë. Pra ata thonin që ne nuk kemi të sigurt që kjo postë ka qenë në territorin shqiptar. Mund të ketë qenë në territorin grek. Dhe arsyetimi ishte i tillë, ne nuk kemi me Shqipërinë njohjen e kufive toksor dhe të brezit kufitar. Pra ajo që ne e quajmë Shqipëri dhe Greqi hante diskutim për palën greke. E ke të shkruar në gjyqin që u bë për ata që u kapën, që ne nuk kemi të qartë që këto ushtarë u vanë në territorin e Shqipërisë, sepse sot e kësaj dite ne nuk kemi një marrëveshje për administrimin e zonave kufitare, për piramidat e tjerë me Greqinë. Por për të mbyllur dhe kapitullin e vitit 1919 me traktatin e Firencës. Kërkesë imperative e Shqipërisë do të ishte heqja e ligjit luftës. Druaj që është një ndër pengesat më mëdha edhe sot e kësaj dite. Nuk është një element që grekët e kanë lënë aty si rudiment të kohës. Por ju kujtoj faktin që nga historia, edhe në kohën e Enver Hoxhës janë bërë 29 përpjekje për ta hequr ligjin e luftës. Pra ne gjatë më kujtohet para shumë viteve, para 7-8 vitesh, unë britja nëpër studiet televizive me një shkresë të Ministrisë së Jashtme greke ku thoshte që ligji 36-46 i vitit 1940 është në fuqi dhe
gjithi duke çudi dhe duke nuk ishte fare vëmendje, duke sigurisht po flisja për që Shqipëria ishte në luftë me Salvadorin, jo me Greqinë. Më në fund u bë elementi ditës, edhe fal presidentit kohës, ministrit jashtëm dhe me radhë, deri vjet na thoi që ligji i luftës nuk ekziston. Sot tani kanë disa muaj që ky baron Portokalli e pranon që ka një ligj luftës skizofren midis Shqipërisë dhe Greqisë. Pra, ligji i luftës nuk është mbajt kot si rudimenti i kohës. Po e shpjegoj edhe herë tjetër. Nevoja e palës shqiptare ishte të fillon nga ligji e ligjit të luftës dhe ishte momenti për momentin e implementimit të varrezave të ushtarëve grek. Pse nuk e heq Greqia? Në atë moment. Pra Shqipëria i bëri një gest, duke kapërcyer, do thoja, shumë element të rëndësishëm të krenarisë dhe të sovranitetit saj, por pse nuk e kondicionoi palën greke në atë moment të gjithë ligji i luftës, pra po bëj fjalë që në mënyrë paralele të bëj dhe një gest tjetër simbolik. Ndërkohë që jemi fut me kokë aty ku dëshiron prap Greqia, jemi fut gjithë me kokë në det. Pse e them këtë? Është kërkesë e Greqisë edhe një herë tjetër që të mbyte pjesën e interesave të veta nëpërmjet marrëveshjeve të ujërave. Shqipëria do të vazhdonte me heqjen e ligjit të luftës, me zgjidhjen e të drejtave të shqiptarëve të çamërisë, me dhënien e statutit të minoritetit etnik shqiptar, siç e ka pas në vitin 1926, të shqiptarëve të çamërisë që jetojnë në zonën e çamërisë apo të arvanicëve, pastaj kalonte në këto elemente të tjerë që janë të sotëm, pra patentat, vula apostolike apo marrëveshja që grekët nuk janë shumë të gatshëm për ta bërë për shkak të kostës së madhe, pra të sigurisë shoqërore, në mënyrë që gjithë ata shqiptarë që kanë punuar për vite atje, një të bukur të marrin pension në Shqipëri. Kjo është as pjesë e diskutimeve me sa diun. Me palën italiane është në diskutime, por nësa për patentat Greqia është do të thejmë marrëveshjes së ujrave, unë në mënyrë të përsëritur po ju falenderoj që e rimorët këtë çështje, sepse në këtë tymin e hashashit, i cili një ditë do kalojë, këto gjëra që kanë të bëjnë me sovranitetin kombëtar, jo vetëm që nuk po diskutohen në këtë moment, por vazhdojmë që të kemi një vesh të ngritur dhe të informojnë gjithmonë nga pala greke. Është gjithmonë pala greke që ka thënë që është bërë kjo, para shqiptare, jo vetëm që nuk informon për gjithë to që unë sapo thash, apo kush janë prioritetet dhe kur do të ndodhë që të implementohet dhe agenda e Shqipërisë, por madje në mënyrë të çuditshme nuk bën as konsultime me forcat politike. Ju e vetë, zoti Idrizi, jeni takuar me ministrin Bushati, keni komunikuar? Do ta them këtë gjë. Ju kujtoj ç'a ndodhi me rastin e emrit Maqedonisë. U duk sikur janë dakord. Kryeministri Tsipras bëri një konsultim që ka detyrim, se nuk është ai që vendos këtë gjë, ka një mandat të përkohshëm me të gjithë forcat politike dhe në një moment të caktuar nuk e pranuan. Imagjinoni që për gjëra të tilla të rëndësishme qeveria jonë nuk e merr edhe me shoqërinë civile përveç as me shoqërinë civile, as me opozitën, pra me partitë politike relevante parlamentare, por as edhe me grupet interesi siç janë në këtë rast shqiptarët e çamërisë. E kam takuar shpesh zotin Bushati në mandatin e kaluar ku mbështetja jonë ishte shumë e fuqishme, por ndërkohë nuk e kam pas të mundur që të takoj gjatë gjithë kësaj kohe, megjithëse jam drejtuar disa herë, duke bërë shumë qartë që nuk mund të jetë ai që mund të negociojë për shqiptarët e çamërisë sipas dëshirës vet dhe çështja e shqiptarëve të çamërisë të jetë një çështje dëshirash. Por është çështje detyrimesh që rrjedhin jo vetëm nga pikpamja e historisë dhe memorës tonë, por edhe sensibilitetit tonë, por edhe për shkak të dokumenteve tashmë të Parlamentit të Shqipërisë, siç është rezoluta për shqiptarët e çamërisë, e miratuar në vitin 2012, apo fakti që Shqipëria e ka përcaktuar se çfarë është çështja çame që në vitin 1994 me saktimin e datës 27 qershor, që dita e genocidit mbi shqiptarët e çamërisë. Më vjen keq që dikush mendon që mund të lozë apo mund ta përdor çështjen çame, sepse jo vetëm që do të jetë turp për ta, por duhet të ketë parasysh që kanë bënë akoma me sensibilitete shumë dhaja të njerëzve që janë gjallë, por edhe të pasardhësve të tyre, të cilët janë
jo të paktën në numër dhe nuk mund të luash me to. Dhe më vjen keq që pas një retorike shumë të ashpër të kësaj magjorance në 4 vjet të kaluar, sigurisht që kam gjeli befasuar nga ajo që ka shoku Rama tha në studio televizive që mu desh që ta ngreja amperin me qeverin greke dhe ta provokoja vazhdimisht që pastaj ta ulja dhe që dhe çështja e Çamit të përdorur në këtë kontekst, sepse sot po them që është një qëndrim minimalist, dëgjoj edhe shokun Rama, edhe zotin Bushati, që sa herë që flasin për çështjen Çame, thonë që për ne çështja Çame është një çështje e drejtave të njeriut, kurse pala greke se pranon. Pra, ke vetëm këto dy artikullime. Ju besoj keni informacion, është në paketën e diskutimit? Do thotë që ju desh 5 vjet kësaj magjorance që të gjente që është i çështje e drejtave të njeriut dhe që pala greke nuk e pranon. Padyshim që është në tryezën e bisedimeve, por nuk mund të vinë dot dhe të na japin edhe një herë tjetër, po e përsëris që para shqiptare ka detyrimin që jo vetëm ta hapë çështjen Çame, por ta mbrojë atë dhe për këtë ka jo vetëm këto dokumente obligativ të parlamentit të Shqipërisë, por ja kam thënë zotit Bushatit dhe në parlament ka të gjithë rekordet historike dhe që të marri që të trimërohet dhe që të marri argument para Baron Portokallit, e kanë ftuar që ti referohet me difrashrit, Fanolit, Rauficos, pra po përmend vetëm 2 ministrat jashtëm të kohës së mbretit Zog dhe të madhin Fanoli për mbretjen që i kanë bërë çështjes së shqiptarëve të Çamërisë në Gjenevë, në lidhjen e kombeve, në kohën e shkëmbimit të popullsive apo në shumë elemente të tjera, dhe aty e kanë edhe gjithë diskursin dhe gjithë argumentin politik diplomatik. Por të njëjtin qëndrim ka mbajtur pala shqiptare në vitin 90-94. Mjafton t'ju kujtoj që ministri i jashtëm Papuljes Dikosh thoshte që çështjen Çame ta lejnë për një moment të dytë, ta zgjidhin mas 20 vjetësh sepse plagët janë akoma të hapura. Apo faktin që pala greke kishte filluar diskutimet me ministrin e jashtëm të Shqipërisë për ngritjen e varrezave të shqiptarëve të Çamërisë. Pra, nëse do referohemi minutazhit apo memorjes e cilat duhet të jetë në ministrinë tonë të jashtme, aty ke që për shumë elemente të cilët ne po flasim sot, pala greke i ka pranuar në vitin 91-94 si çështje të cilat duhet hynin në rrugën e zgjidhjes. Zoti Idrizi, ju si parti politike, nëse do të kemi një marrëveshje për detin, që me sa vura re ju jeni kundër, mos gabon, do ta çonin gjykatën kushtetuese? Jo, unë nuk thashë ne jemi kundër. Pra, ka nevojë që ajo që thash është duke nis nga pyetja juaj që Greqia pra nuk po bëhet një marrëveshje dhe gjërat po zgjidhen paketë. Pra paralelisht të zgjidheshin gjërat e palës greke dhe të palës shqiptare. Deri më sot çdo gjë është bërë nga agjenda e palës greke. Toponimet, marrëveshje për ushtarët, po si mund të zgjidhet çështja e drejtës sipas jush? Se ndoshta e kam keq kuptuar unë. Ajo që thash unë është dhe çështja e detit është i kërkesë e palës greke. Dhe padyshim që do zgjidhet. Kërkesat e palës shqiptare deri më sot nuk kanë avancuar. As heqja e ligjit luftës, as avancimi i zgjidhjes së drejtave të popullsisë shqiptare të Çamërisë, as marrëveshje për kufit toksor që minimalisht do të jenë në blok me ata detar, apo dhënia e statusit të minoritetit etnik për shqiptarët që jetojnë në Çamëri dhe për arvanitasit, dhe çështjet të cilët janë sot të ditës, do të themi patentat, vulat, sigurinë shoqërore e tjera. Cilat janë më shumë teknike, do të thonë nuk kanë lidhje. Janë çështje teknike që Greqia na jep kështu, sigur na jep në karamele apo ka plagu i vitit të ri dhe apo si ato europianët kur takuan indianët dhe i rrenin me pasqyra apo i hedhin në gjë kështu. Më vjen keq për gjuhën që përdor, po besoj që nuk po e teproj. Për sa i përket marrëveshjes së detit, ne kemi një marrëveshje e cila është hedhur poshtë nga gjykata kushtetuese. Pra, në ato element dhe vija të kuqe që ka përcaktuar gjykata kushtetuese, asnjë nuk mund të lëviz. Realisht sot po bëhet fjalë që ajo që të bëm përshtypje nga jashtë, sepse ne nuk jemi specialist dhe nuk kam, me thënë drejtën, asnjë vizore, asnjë kompas
Por të bëj vetëm një parentez, zoti Shaban Murati ka botuar një libër të fundit, dhe unë e kam pas edhe të ftuar në studio. Ai ka thënë tekstualisht që ne kemi patur një marrëveshje deti me Greqinë dhe kjo nuk ishte arsye pse të kemi diskutime për një marrëveshje të re. Ai e quan dhe intrigë për çështjen e detit. Realisht, zoti Murati, i cilin unë e vlerësoj jashtëzakonisht edhe librin e tij, ka drejt në gjithë diskursin që bën. Prandaj thash më përpara që është Greqia që ne na fut në për këto historira që nuk janë interes parsor apo agjend parsore jona siç janë këto elemente të tjera. Padyshim që do zgjidhë kjo punë, po nuk e di, ne mdet kemi notu edhe ne dhe pala greke në që kush krijuar njerëzimi, po edhe në këto po çështje naftës, a? Bravo. Edhe në këto 100 vjet të shtetit shqiptar. Por ata kanë një imperativ, një kërkesë, një nevojë më të madhe se sa jona, jo thjesht për përcaktimin e kufive, por për zonën ekskluzive ekonomike. Pra, në që ti përcakton se sa milje ku janë kufit, atëherë të lindet drejta që ti të shtrihesh pra të kuptosh zonën tënde ekonomike që mund të jetë shumë herë edhe themi e përbashkët për shfrytëzim. Pra, prandaj thash më përpara që po na fusim në kokë në det. Dhe unë sot nuk jam në gjendje të them që kjo është më e mirë apo na fusim në diskutime, do të thoja shumë pasens dhe çip, do të thoja për shqiptarët, që kjo marrëveshje do jetë më e mirë se ajo marrëveshja. Tani, një marrëveshje, territori i Shqipërisë dhe sovraniteti nuk është një gjë që bëhet me marrëveshje. Pra, nuk është kufi toksor për të negociuar. Ne duhet të mbrojmë sovranitetin tonë, ajo që është shqiptare. Ne, kjo qeveri, edhe ne që jemi këtu, këtë vend e kemi amanet nga të parët tanë dhe duhet t'ja përcjellim brezave, nuk kemi për ta negociuar. Pra, nuk mund është dot vetëm një qeveri e papërgjeshme më përdor sot argumenti që ne do bëjmë një marrëveshje më të mirë se sa ajo tjetra që ishte. Pra, kjo qeveri është detyruar që të bëjë marrëveshjen që mbron interesat dhe sovranitetin e Shqipërisë me dignitet, me transparencë, gjë që nuk ka ndodhur dhe nuk dim gjë. Thashë mirë që na informon Baron Portokalli nga ana e palës greke, dhe mbi të gjitha me dignitet. Pra, nuk mundet do të ta negocioj këtë pjesë. Kështu që unë nuk jam fare optimist, le të ta themi, ndërkohë që nuk kam asnjë lloj transparence se çfarë po ndodh. Di këtë gjë tjetër, pra janë disa elementë me të cilët ne mund të bëjmë deduksion që kjo marrëveshje prek dhe vendet e tjera të rajonit, dhe ne na ndesh vite e vite për të bërë një marrëveshje me palën greke, nga është shumë vite për ta bërë. Të cilën ende nuk e kemi. Në fakt me palën italiane, ishin një lapsus, pra ne na ndesh të negociojmë prej shumë vitesh që të kishim një marrëveshje me Italinë dhe nuk e di pse me Greqinë mund ta mbyllim edhe për 1 muaj dhe për 2 muaj. Pra, se çfarë po bën pala shqiptare do të jetë i qartë në momentin që ne kemi marrëveshje për kufi toksor, kufi detar, heqja e ligjit luftës, avancimi i zgjidhjes çështje çame për memorien historike, për çështjet pronësore, pra ne kërkojmë një falje të madhe publike dhe vlerësim dhe nderim për gjithë ata që kanë rënë në territorin e Çamërisë që janë familjarët tanë, zgjidhjet e çështjeve pronësore, ne kërkojmë të kthehemi në zonën ku kemi shtëpitë e prindërve dhe gjyshëve tanë, të marrim statusin e minoritetit etnik shqiptar në Greqi, jetojnë sot e kësaj dite, shkojnë i takojnë gjithë shqiptarët dhe politikanët shqiptarë, shkojnë në zonën e Pargës, Volës, dhe thonë sa bukur është atje, pa me shqiptarë që flisin shqip dhe flisin në dialektin çam, po asnjë nuk kujtohet që të kërkoj palës greke një gjë njerëzore, të ruajnë identitetin, të marrin statusin minoritetit etnik shqiptar aty, se shqiptarë janë dhe i shohin çdo ditë, apo ajo që ne kemi kërkuar prej shumë herësh të hapet një konsullat shqiptare në zonën e Çamërisë. Tani, nëse pala shqiptare nuk i bën këto, pikërisht kjo është e pyetja. Atëre nuk është një palë e cila është e intimiduar, është një palë e cila nuk merr parasysh dinjitetin dhe integritetin dhe sovranitetin e shqiptarëve, është një qeveri e intimiduar kërkësh palës greke, apo nevoja për
të avancuar në një agjendë që nuk varet nga Greqia, për të avancuar drejt këtyre stateve të Bashkimit Evropian, duke bjerë nga sovraniteti. Se deri dje, po na thonin indirekt që shiko se jemi detyruar që të bëjmë ca lëshime me Greqisë se do na vej vetëm. Akoma më shumë që më duhet ta theksoj që për çështje të tilla është sovran qeveria dhe populli shqiptar. Pra nuk i detyron kush që të bëjë një marrëveshje kundra interesave të Shqipërisë për detin, për ujërat apo për këto tjerat. Ashtu siç nuk mund të më të thonë dot argumentin që shko se ne a themi Greqisë që çamë, po Greqia nuk e pranon dhe këtu. Apo Greqia thotë që ne kemi pretendime territoriale ku çdo njeri edhe ignorant edhe idioti më i madh e di që Shqipëria dhe shqiptarët e Çamërisë nuk kanë pretendime territoriale, se kur s'kemi pretendime territoriale që na kanë marrë gjysmën e Shqipërisë që është jashtë, s'kemi pas ndonjëherë as fuqi, as kërkesë për ta bërë këtë gjë, mos flasim për broshkulla tani që ata e marrin për kështu, por duhet kuptojmë shumë mirë që edhe nëse pala greke nuk e pranon çështjen çame, pala shqiptare ka të gjithë të drejtën, detyrimin, edhe nga rezoluta e shqiptarëve të Çamërisë, që ti drejtoret pikërisht Bashkimit Evropian, NATO-s, partnerëve tanë, të lobojë atje, të hapi çështjet në Strasburg, në gjykatën e drejtave të njeriut dhe në çështjet dhe për çështje pronësore, apo dhe të lobojë. Se më kujtoi para disa kohësh që bëi diskutimi i madh për Partinë Demokratike që kishte lobuar një shifër jo të vogël, më shumë se gjys milioni dollar në Amerikë për interes të Partisë Demokratike, apo Rama kishte paguar, nuk e di në për të njërit një $90,000, $100,000, nuk më kujtohet mirë, për të bërë një rest me presidentin e Amerikës, shumë mirë, këto para mund të përdoreshin shumë mirë për lobimin për çështjen çame për shkak. Ta di marrë këta me që kanë merak edhe duan që ta zgjidhin këtë gjë. Pra, Shqipëria me Greqinë nuk jetojnë në një ishull të vetmuar. Nuk janë premti me Robinson Crusoe. Ne jetojmë në një botë globale dhe ka me 10 mundësi dhe mekanizma qeveria shqiptare për të lobuar dhe për të kërkuar dhe për t'u adresuar çështjes së shqiptarëve të Çamërisë. Nëpërmjet duke bërë një herë shkuën në Bruksel që e futën në agjendë dhe e përmendi komisioner Han dhe u bë nane. Tani ajo që është rëndësishme. Shumë reagime ka patur. Ajo që është rëndësishme është fakti që të kuptojmë që qeveria shqiptare dhe Ministria jonë e jashtme dhe gjithë faktorët relevant e kanë detyrim kushtetues që t'i trajtojnë çështjet dhe interesat e shqiptarëve me dinjitet, me sovranitet dhe mbi reciprocitet. Zoti Idrizi, kam dhe një pyetje të fundit, e kam më shumë edhe në sensin më të gjerë se sa të politikanit, edhe me dijet tuaja të thella historike. Si shpjegohet kur bëhet fjalë për raportet Shqipëri-Greqi, ka një lloj mosbesimi, deklarata mjaft edhe të egra dhe të ashpra, duhet thënë, nga kampet nacionaliste, sidomos nga pala greke. Pse është kjo urrëtie, nëse mund ta quajmë kështu, ndër vite edhe trashëguar? Si shpjegohet? Sigurisht që për hir të vërtetës në ca gjëra pavarësisht se jemi kundra këtyre, por pra nuk them që të kopjojmë grekët, po nga kjo anë janë për tu admiruar, do të thoja, se si ata arrin që të bëhen bashkë, të jenë solidar, për ato që i përcaktojnë interese kombëtare dhe shumë herë janë të rreshme. Çka kanë parasysh me këtë? Nëse ne do hyjmë bastafonës se si është krijuar shteti grek, nga Arbëri grek në vitin 1820, ishte shumë problematike fakti që ju e dini shumë mirë që shtysat kanë qenë edhe për shkak të stimulimit të kësaj kryengritje nga Alipash te Pelena, pra një dorë shumë të madhe i dha andartëve grek, apo faktin që historia përsëritet dhe interesat ruse në Ballkan stimulonin ndërkohë këtë kryengritje, por nuk do të harrojmë faktin historik që kapedanët të cilët bën revolucionin grek ishin kryesisht shqiptarë dhe arbanitës. Marko Boçari, Xhavela, Bubulina, Kolokotroni, sepse grekët e atëhershëm e kishin humbur memorien
historike të tyre, pra kishte një shkëputje nga Greqia e lashtë, dhe ju e dini edhe kur shohim këtë Discovery se si vinin anglezët, i vjedhin statujat dhe i shifje Akropoli ishte deri këtu me bare, me ferra. Pra, Churchilli ka qenë një nga mbështetësit më të mëdhenj, duhet të them. Anglia dhe Churchilli. Madje po të vazhdojmë në histori, prandaj dhe fakti që mbretit Zog asnjëherë nuk akredituan dhe nuk e njohën qeverinë e mbretit Zog në ekzil në Londër, sepse edhe për shkak lidhjeve mbretërore që ato kanë, vazhdonin të stimulonin pretendimet territoriale në Shqipëri për palë angleze, akoma më shumë që tragjedia e fundit e Shqipërisë, dhe shkojmë larg pastaj, ishte traktati i Jaltës, që e la Shqipërinë ashtu siç vije e Teodosit, pra ku nda perëndirë Romë Bizante nëna lan në kufijtë e lindjes. Pra gjithë perandoritë që vinin nëna lenin në kufijtë e botës lindore, ashtu dhe traktati i Jaltës në 43 e la pikërisht Greqinë nën influencën britanike, sepse deri në atë kohë Greqia si gjithë Ballkani ishte shiruar gati në 70% nga partizanët grek, lëna nën influencën britanike bëri që britanikët ta kthenin situatën në favor të kujt? Se kur na thonë ne shqiptarët të Çamërisë për bashkëpunimin për Gjermanën, është të shkulesh flokët, sepse asnjë nuk e kujton në Shqipëri që luftën e dytë botërore dhe luftën civile në Greqi nuk e fituan partizanët, por ishin forcat nacionaliste kundra partizanëve. Mamen që erdhën deri në malet e Gramosit, pra ishin forcat nacionaliste që Napoleon Zerva, e stimuluar fillimisht nga gjermanët, pastaj nga anglezët, të cilët luftuan nga 45 deri në 49 kundra partizanëve. Pra është një po ajo që doja të thoja është fakti që faktori shqiptar në Greqi, edhe në bërjen e revolucionit grek, kanë qenë shqiptarët ato që e udhëhoqën këtë gjë, ashtu siç dihet që Shqipja ishte dëgjuar vanisë ishte shumë prezent, Greqia ishte më shumë e populluar nga popujt e tjerë, Shqipja ishte gati që të bëjë gjysmë zyrtare në parlamentin e Greqisë, dhe me sa duket, ata që si thush e stimuluan edhe në flamurin e ortodoksisë, pra pjesa e fetare sot e kësaj dite ka një zë shumë fuqishëm atje, duhet që Greqia të ishte një vend i pastër etnikisht, e filluan me shqiptarët, e filluan me slava maqedonët, e vazhduan me slava maqedonësit, me hebrejt, ju e dini që Selaniku sot është ndërtuar mbi varrezat e hebrejve, të cilët në mënyrë masive u dorëzuan nga autoritetet greke naziste të kohës, se prandaj qeshë thash është më shkurt flokë kur na akuzojnë shqiptarët e Çamërisë pikërisht këta, që sot e kanë agimin e artë në parlament dhe që mbajnë këmbë nga një parti ultranacionaliste. Do thosh këtu janë basafonet, ashtu siç për shkak se i quajtën veten trashëgimtarë të perandorisë bizante, fillimisht nxorën teorinë e megaloides, pra aty ku ka qenë Bizanti, aty duhet të jetë Greqi, për të vazhduar me pjesën e Vorë Epirit, e cila daton vonë për hir të vërtetë, sepse Epiri ka qenë një njësi territoriale, por nëse Epiri i jugut është Çamëria, duhet të bëjmë një kapërcim në Shkop me lojrat olimpike greke për të kaluar në Epirin e Veriut që ka grek. Pra, Çamëria, Epiri i jugut që ka shqiptare, kurse Epiri i Veriut që ka greke. Realisht edhe për luftën e brendshme, por edhe për shkak të këtij glorifikimi që ja ka montuar, Greqia vazhdon mban këtë pozicion, do të thoja, ku në radhë parë shoqëria greke nuk është e çliruar nga gjithë këto ngarkesa dhe duke shfrytzuar pastaj dhe anën ekonomike, pra një lloj përparimi më të madh të Greqisë, që kur e futën me zor në Bashkimin Evropian, sepse deri në atë kohë nga 70-ta pothuajse kemi qenë ne më mirë ekonomikisht, të gjitha këto mbajtën në këmbë një verb, do të thoja, nacionalist, e cila tonifikonte, pra unifikonte faktorin politik grek dhe ndërkohë me arrogancë gjithmonë tentoshin ta eksportonin nga Shqipëria, duke gjetë dhe pushtetar dhe politikan sot e kësaj dite të intimiduar servil. Greqia vazhdon të ketë duart fort në politikën shqiptare edhe në mediat shqiptare. Zot Idrizi, ju falenderoj shumë për kohën tuaj, ishte kënaqësi që zhvilluam këtë bisedë edhe të detajuar. Besoj që
Jo vetëm grupet e interesit, diplomatët, por edhe historianët do gjejnë një argumente mjaft interesante në kjo bisedë. Edhe unë ju falenderoj për ftesën, për mënyrën dhe gjitha për rimarrjen në këtë moment të kohës së Ashashit, tymit të Ashashit të këtyre gjyrave që do vazhdojnë të jenë shumë të rëndësishme edhe për të ardhmen tonë, që ka të bënë me sovranitetin tonë. Faleminderit. Faleminderit. Të nderuar teleshikues, ky ishte emisioni Pasport dhe për mbrëmjen e sotme. Bashkë natë e mirë.